Në ditët e para të muajit tetor, Spitali Rajonal i Fierit po përballet me fluks të shtuar të grave vajzave që kryen mamografin. Sipas mjekes onkologe Anisa Moni, gjatë 9 mujorit të parë të këtij viti, mbi 4500 qytetarë janë diagnostikuar me sëmundje të rënda, prej të cilve 50 janë gra e vajza që rezultojnë të prekura nga kanceri i gjirit. Normalisht fokusi i kushtohet për të bërë ekzaminimet në mënyrë periodike dhe të rregullt, në mënyrë që sëmundja të diagnostikohet në fazat e hershme. Sa më herët të diagnostikohet, mundësia për të shëruar nga kjo sëmundje është shumë e lartë. Nëse sëmundja kapet në faza të vonshme, atëherë nuk flasim më për shërim, por për përmirësim të cilësisë së jetesës dhe për zgjatje të jetëgjatësisë. Grupmosha më e prekur është 50-60 vjeç, por nuk përjashtohen dhe gratë e vajzat në moshë të re. Vetëm një numër shumë i vogël që janë arritur të diagnostikohen në faza të vonshme, normalisht thash flasim për përmirësim të cilësisë së jetesës në këto raste dhe zgjatje të jetëgjatësisë. Zakonisht mentaliteti apo neglizhenca çon në këtë fazë, domethënë që ato e neglizhojnë, nuk vinë te doktori. Pavarësisht fushatave ndërgjegjësuese dhe rritjes së shërbimeve, nga viti në vit vjet të re një rritje ndjeshme e numrit të grave dhe vajzave që preken nga kanceri i gjirit.